Këta individë kanë fituar reputacionin përmes krimeve dhe veprimeve të tyre, nga drejtues famëkeq bandash deri tek vrasës të pamëshirshëm. Secili prej tyre ka një histori rrëqethëse për të treguar, dhe sot ne do të hedhim një vështrim në disa nga arsyet pse këta të burgosur janë kaq të frikshëm. Richard Lee McNair. Njihuni me Richard Lee McNair, një njeri me aftësi për të shpëtuar autoriteteve më shpesh se sa do donin ta pranonin, por mos lejoni që aftësia e tij për t'ju shmangur krau të gjatë të ligjit t'ju mashtrojë. Ai nuk është një kriminal mesatar. Historia e McNairit nuk ka të bëjë vetëm me vrasje, tentativë vrasje dhe vjedhje, edhe pse ai fitoi dy dënime të përjetshme për ato krime. Ajo çfarë bën me të vërtet McNair një kriminal të pazakontë dhe i jep atij një bilet për në burgun famëkeq ADX Supermax, është talenti i tij si hudini për të shpëtuar nga kthetrat e izolimit. I lindur më 19 vjetor 1958, McNair shpejt bëri emër si një vrasës i dënuar. Në vitin 1987, ai gjeti veten të ngatruar në një grabitje të dështuar që rezultoi në vdekjen e një burri dhe la një tjetër me 4 plagë me armë zjarri. Kjo përvojë të mërshme e solja të pashekurave, ku shumica e kriminelve do ta kishin pranuar fatin e tyre, por jo McNair. McNair nuk ishte i kënaqur me jetën brenda. Ai kishte një dëshirë të zjarrt për liri që nuk njihte kufi, dhe kështu filloi karrierën e tij të jashtëzakonshme për t'u çliruar nga robëria. Jo një herë, jo dy herë, por 3 herë. Çdo arratisje ishte një shfaqje e madhe e guximit. Arratisja e tij e parë ishte si një skenë nga një film, i armatosur me asgjë përveç balsam buzësh dhe guxim. McNair mundi të rrëshqas nga një palë pranga, por McNair nuk do të ndalej në një arratisje të madhe. Ai shpejt e gjeti veten duke u zvarritur nëpër një kanal ventilimi, duke shmangur kapjen edhe një herë, duke sikur kishte një hartë sekrete të burgut të fshehur në mendjen e tij. Më pas në prill 2006, McNair bëri aktin e fundit të zhdukjes. Ai u fsheh brenda një grumbulli kutish postare të përdorura dhe në një goditje gjeniale bindi një oficer policie se ishte thjesht një vrapues i padëmshëm. A mund të imagjinoni se kjo arratisje e guximshme i dha McNairit një vend në më të kërkuarit e Amerikës, duke bërë atë një nga të arratisurit më të kërkuar në vend. Madje ai udhëtoi deri në Kanada dy herë në një përpjekje të dëshpëruar për të qëndruar jashtë rrjetit për më shumë se një vit, kur ai kaloi veriun e madh të bardhë, duke arritur të qëndronte një hap përpara autoriteteve. Ajo që është me të vërtetë magjepsëse është se shumë nga ato që dinë për arratisjet e pabesueshme të McNair dhe jetën e tij në fëmijëri vijnë nga korrespondenca e tij në burg me një gazetar kanadez të quajtur Byron Christopher. Është si diçka nga një roman drithërues detektiv, ku çdo shkronjë zbulon më shumë për njeriun pas arratisjes. Pra ndërsa krimet fillestare të McNairit mund ta kenë lënë pas hekurave, është aftësia e tij e çuditshme për të sfiduar izolimin që i siguroi vendin në burgun legjendar ADX Supermax. Kjo tregon se kriminalët e jetës reale mund të jenë po aq magjepsës sa personazhet që shohim në ekranin e madh. Dennis Rader. Më lejoni t'ju prezantoj me një burrë që quhet Dennis Lynn Rader, por ju mund ta njihni atë më mirë si BTK, e cila nënkupton lidh, torturo, vrit. Ai ka lindur në Pittsburgh, Kansas, më 9 mars 1945. Prindrit e tij ishin Dorothea May Rader, një llogaritare e cila vdiq më 14 tetor 2007, dhe William Elvin Rader, i cili punonte për shërbimin e gazit në Kansas, por kishte ndërruar jetë prej kohësh në 27 dhjetor 1996. Dennis ishte më i madhi nga 4 djemtë e familjes Rader dhe të gjithë u rritën në Wichita, por ja ku gjërat marrin një kthesë të madhe. Dennis nuk pati fëmijërinë më edukuese. Prindrit e tij ishin gjithmonë të zënë me punë, kështu që ai dhe vëllezrit nuk kishin shumë vëmendje në shtëpi. Dennis ndjej veçanërisht i injoruar nga nëna e tij. Ai mbajti nat ndaj saj për këtë. Tani si një djalë i ri, Dennis kishte disa mendime seriozisht shqetësuese. Ai kishte këto fantazi të shtrembëruara për lëndimin e grave, që ishin të bllokuara dhe të pafuqishme. Ai do të torturonte, të vriste dhe madje të varte kafshë të vogla. Por kjo nuk është as më e keqja. Midis 1974 dhe 1991, Rader terrorizoi Wichita dhe Park City, Kansas. Ai është përgjegjës për të paktën 10 vrasje të tmerrshme dhe nuk diskriminoi shumë, edhe pse objektivat e tij të preferuar ishin gratë. Ai lidhte ndonjëherë duke përdorur gjëra që i gjente në shtëpitë e tyre dhe më pas i mbyste me një qese plastike. Ati i pëlqente gjithashtu të mblidhte kujtime nga viktimat e tij, si të brendshmet e tyre, kartat e identitetit dhe gjëra personale. Dhe këtu është pjesa më e çmendur, ai dërgonte letra rrëqethëse policëve dhe mediave, duke u mburur për veprat e tij të neveritshme. Ai kishte një shqisë të gjashtë kënaqësie nga torturimi. Pas një pushimi 13 vjeçar nga aktivitetet e tij të çmendura, ai filloi të dërgonte ato letra tallëse përsëri në vitin 2004. Por gjeni se çfarë? Kjo është ajo që çoi në rënjen e tij.
Në vitin 2005, më në fund e kapën, ndërsa po ngiste makinën pranë shtëpisë së tij në Park City. Një oficer e pyeti nëse e dinte pse po shkonte në qendër të qytetit. Përgjigja e tij ishte se edhe ai vetë nuk ishte i sigurt se pse. Pas dyshimeve, i kontrolluan shtëpinë, makinën dhe madje edhe vendet që frekuentonte, si kishën dhe zyrën e tij. Ata gjetën të gjitha llojet e provave dhe kështu i dhan fund BTK dhe mbretërimit të tij të terrorit. Sulmuesi Dennis po kalon ditët në institucionin korrektues Eldorado, ku po vuan 10 dënime të njëpasnjëshme të përjetshme. Jason Barnum. Është viti 2012. Dhe të gjithë sytë janë tek një kriminal amerikan i quajtur Jason Barnum. Ky njeri që ishte 37 vjeç në atë kohë, hyn në një sallë gjyqjeve, cila është gjë e parë që vini re. E po, syri i tij i djathtë nuk është pikërisht ai që prisnit. Nuk është një sy i zakonshëm, është një kanavac për një tatuazh. Po, e dëgjuat mirë. E bardha e syrit ishte lyer me boj. Nuk është çudi që i dham pseudonimin e syrit. Tani le të kthehemi pak prapa. Jason Barnum kishte qenë mjaft ngatërrestar për pjesën më të madhe të jetës. Problemi e kishte zakonta agjente, por këtë herë ai e gjeti veten në një botë të tillë. E po gjithçka ndodhi në Anchorage, Alaska. Ai ishte izoluar në një dhomë hoteli duke u marrë me punët e tij ose ndoshta jo, kur policia shkatroi festën e tij. Natyrisht gjërat u përshkallëzuan shumë shpejt. Barnum nuk donte të tërhiqej, vendosi të përdorte armën. Pas të shtunave me armë zjarri dhe kurtymi u largua, një oficer policie u plagos për fat të keq dhe Barnum kishte një vrim plumbi në krahun e tij të djathtë, por ky nuk ishte fundi. Ai u prangos me shpejtësi, u largua nga dhoma e hotelit dhe u vendos në një barrel për një udhëtim jo aq të këndshëm për në spital. Epo, nuk mund të qëllosh një polic dhe të presësh një ditë të qetë. Në 2015-ën, ai u dënua zyrtarisht me 22 vjet burg. Zëvendës prokurori i qarkut i parashtroi të gjitha. Barnum ishte deklaruar fajtor për tentativë vrasjeje të përzier në një vjedhje të vogël të shkallës së parë. Por ja ku gjërat bëhen më interesante. Thashëthemet filluan të vërtiteshin në anëmban globit, duke krijuar më shumë zhurm se sa një koshere bletësh në një piknik veror. Disa njerëz pohuan se babai Barnum nuk ishte askush tjetër veç se një aktor i dashur amerikan. A mund ta imagjinoni këtë? Nga një kokër syri me tatuazh deri tek mbretëria e Hollywoodit, e gjitha në një fjali. Por e vërteta është se babai i tij nuk ishte një aktor i famshëm. Ndonjëherë interneti thjesht i përgatit këto histori të çmendura dhe njerëzit i gëlltisin si kokoshkat në kinema. E vërteta është se kur bëhet fjalë për vendodhjen e saktë të dikujt si Jason Barnum, autoritetet priren t'i luajnë letrat e tyre afër gjoksit. Sidoqoftë, profili i tij supozuar në Facebook thotë se ai po vuan dënimin në qendrën korrektuese Spring Creek në Seward, Alaska. Pra derisa të ketë ndonjë fjalë konkrete zyrtare se ku po e kalon kohën e tij, le të arkivojmë këtë nën misteret e internetit dhe të vazhdojmë.